Gjithashtu, është një vërtet që ne kemi insistu në 2006 pas aktit të turpshëm që bëri VMRO dhe PMNE ndaj shqiptarëve, duke mos përfillur vullnetin e shumicës së shqiptarëve. Dhe ne insistuam. Ama i parimi i parit me të parin, a ka vle vetëm për shqiptarët, ata për edhe për Macedonët? Ate sharom, ju e dini saksisht, ju keni inicuat. Për dy palët. Për dy palët, atër thone që duhet me dëmës të bëtë koalicion me VMRO. Veç një moment. Tanë e këtë dilemën. Jo, veç